Të nderuar besimtar, muaj dhjetor në të cilin sapo jemi futur në fakt duke qenë pjesë e kësaj shoqërie dhe duke kuptuar mënyrën se si shoqëria jon e jeton, e praktikon dhe e jetëson këtë muaj me festat që ajo ka brënda e të gjithë me radhë, në fakt ne na tregojmë për një realitet të cilin na bën më të prekshëm ne si besimtar, apo ndoshta na rikujton edhe njëherë më shumë realitetin e shoqërisë në cilën jetojmë, se jemi të rrethuar në përditshmërinë tonë nga njerëz, nga miq, nga shok, të cilët ndoshta nuk mendojnë si ne, ndoshta nuk e jetojnë jetën ashtu siç e jetojmë ne. Dhe sigurisht që nuk, ndoshta nuk besojnë as pak edhe si ne, por janë pjesë e një besimi tjetër. Dhe normalisht në këtë kohë kjo bëhet më e prekshme, bëhet më e ndjeshme për vetë faktin e asaj çfarë ne e quajtëm, pra e kësaj jete sociale, e cila shoqëria merr pikërisht në këtë muaj. Mirë po, ajo çfarë neve na intereson si besimtar është të dimë se si ne të sillemi në situata të tilla, si të sillemi me karaktere njerëzish të tillë, që qoftë nëse kemi qëllimin për të bërë një davet, për të bërë një ftesë në Islam tek njerëzit apo për të shpjeguar atyre diçka, do të na shërbej pa diskutim manuali i të cilit është prej Kuranit fisnik, një manual që çdo besimtar duhet ta ketë në fakt dhe të di se si të veprojë. Sepse po të shikojmë mësimet e Kuranit fisnik, vetë ato individ të cilët përmenden në Kuran, apo vetë ato shoqëri të cilat përmenden në Kuran, në fakt neve si besimtar na tregohet dhe një mesazh shumë i rëndësishëm. Pra, mesazhi se njerëzit janë të ndryshëm nga njëri tjetri, mesazhi se një grup shoqëror mund të jetë i ndryshëm nga një grup shoqëror tjetër. Dhe Allah i lartësuar këtë në fakt e ka qartësuar në surën Nahl, ajeti 93, ku thot: "Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida." Sikur të donte Allah i lartësuar, njerëzit do t'i kishte bërë të gjithë të një ummeti të vetëm. Dhe fjala ummet, dietarët e shpjegojnë se përveç kuptimit një populli vetëm, ka kuptimin e një feje të vetme, millete Ibrahime, Hanife, në duatë e profetit sallallahu alaihi wasallam, prej fesë Ibrahimit alaihi wasallam, fesë të pastër. Pra fjala millet do të thotë të jenë të gjithë njerëzit të një besimi, të besojnë të njëjtat gjëra, të besojnë besimin tek Allahu i lartësuar ashtu siç ai don, por jo, është Allahu i lartësuar që e ka krijuar njeriu të tillë, që në fakt në çfarë na shfaqet më pas, na shfaqet se karakteret e njerëzve janë të ndryshme. Dhe ajo çfarë ne duhet veprojmë është të njohim mirë karakterin me të cilin kemi të bëjmë, sepse thamë ai mund të jetë miku jon, mund të jetë vëllau jon, mund të jetë motra jon, mund të jetë prindri tan, por ne na intereson të kuptojmë botë kuptimin atij karakteri të një besimi të caktuar në mënyrën se si ne të kemi qasjen kundrejt tyre. Se qëllimi përfundimtar është që gjithë se cilit me aq sa të kemi mundësi tona t'ja japim mesajin e Allahut të lartësuar ashtu si që buron prej Kuranit fisnik. Dhe duke qënë se si që thamë këj muaj ka këto specifikat të ndryshme, me lehet Allahut të lartësuar do të ndalemi pikërisht ke ajo që farë ne besojmë, njëjtë si që besojmë profetin tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që është profeti Isa a.s., pra rasul, prej rasulve të dërguarve të Allahu të lartësuar, se si pra ne do të kemi qasjen tonë kundrejt tyre njerëzve të cilët besojnë Isain a.s., por në mënyrë në tyre, dhe ne të kemi të qartë edhe pozicionin tonë si musliman. Pastaj, ne duhet kemi të qartë dhe diçka tjetër se çfarë janë profetët për neve, për ne muslimanat, si besojmë ne profetët, pse ata i besojnë në mënyrë tjetër të ndryshme dhe arsyeja pse ne i besojmë në këtë lloj forme që tek ne është e qartë
që është urdhër për Allahut lartësuar të besohet profetin në mënyrë siç e besojnë muslimanët, por siç tham, njerëzit që janë përballë ndoshta nuk i dinë këto gjëra dhe mënyra se si ne duhet të transmetojmë këtë gjë, sidomos rrethin e ngushtë familjar, është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Dhe këtë gjë Allahu i lartësuar në fakt në surën Furkan, ajetin e 7, me vetë pyetjen që kanë bërë njerëzit e besimit tjetër ndoshta apo dhe nga ata të cilët nuk kanë besuar fare, e jep këtë përgjigje. Në këtë ajet Allahu i lartësuar thot: "Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq." Pyetja që bën dhe që kanë bërë zakonisht njerëzit e Mohimit është kjo: çfarë është ky i dërguar i cili ha bukë edhe ecën në për rrugë, edhe ecën në për pazare? Mirë po, aju qërë beson muslimani, këtë gjë beson, që i dërguar i Zotit, profeti i Zotit, është një njëri si të gjithë njerëzit, hanë edhe pinë, është një njëri që ka nevojat si të gjithë njerëzit, ka nevoj të krye punët e ti, të leviz, të ecë. Mirë po, ky normalitet të cilin neve na e paraqet Kurani, imret Kurani i madhëruar, një realitet i prekshëm, njerëzit pra nuk e besojnë. Kërkojnë diçka të jashtëzakonshme. Kërkojnë diçka që të duket e pamundur dhe shkojnë edhe e besojnë atë gjë. Nuk e besojnë atë që është me të vërtetë e kulluar dhe e pastër, që po, profeti për muslimanin është një njëri si të gjithë njerëzit e tjerë, i zgjedhur prej Allahut të lartësuar dhe i ngarkuar me misionin e transmetimit të mesazhit hynor. Dhe gjithashtu, njerëzit duhet ta besojnë këtë gjë. Mirë po, edhe në realitetin tonë, sot, njerëz që kemi që i njohim në përditshmërin tonë, më shumë beson një bestytni se sa të besoj diçka e cila është logjika e pastër. Njëriu sot më mirë shkon dhe beson se i vdekuri bën dërman, se një ndërtesë e ndërtuar me laç dhe me tulla bën dërman, dhe nuk beson se Allahu krijuesi i botëve bën dërman. Është natyra njerëzore e cila pra rrëshket, si çka humbur pra pikërisht gjurmët e besimit të pastër her pasere në histori. Dhe ajo çfar Kurani neve na mëson si besimtar është se ne nuk bëjmë asnjë dallim midis profetëve. Të gjithë janë të dërguarit të Allahut. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam besoi atë çfarë i ka zbritur Allahu i lartësuar, Kur'anin fisnik, dhe besimtarët gjithashtu e besuan së bashku me Muhamedin atë që ka zbritur Allahu i lartësuar. Kullun amana billah, të gjithë besimtarët besojnë në Allahun e lartësuar, wa malaikatihi, në melaiket, në ëngjët, o rusulihi, dhe në të dërguarit e ti, në numrin shumës, rusul. La nufarriku bejne ehadin min rusuli, dhe ne si besimtar musliman nuk bëjmë asnjë dallim midis të dërguarve. Dhe besimi muslimanve është se ashtu siç e ka pasur misionin profeti i parë sipërfaqe tokës, Ademi alayhis salam, të njëjtë mision ka pasur dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe të njëjtë mision kanë pasur të gjithë profetët midis të fundit dhe të parit. I njëjti mesazh. Dhe ajo çfarë ne mësojmë në për ato çfarë ka transmetuar profeti sallallahu alaihi wasallam është se kjo dynja ka parë rreth 124,000 profet, kundër këto ka transmetime se 313 kanë qenë rasul, pra kanë qenë profet të shpallur me libër në të njëjtën kohë. Dërsa shumica e profetëve, komplet pjesa e mbetur, janë profet të cilët kanë ecur me të njëjtin libër që është shpallur profetit para tij, të cilët quhen nebi.
Por ja që muslimani nuk bën dalim as pak midis profetëve, por të gjithë janë të barabartë. Dhe arsyeja e dërgimit të kaq shumë profetëve, urtësia që të cilin e shpjegojnë dietarët, është pikërisht ajo se Allahu i larësuar njeriu e ka krijuar jo për ta dënuar. Allahu i lartësuar njeriu e ka krijuar për ta shpërblyer, por njeriu me veprat e tij shkon drejt dënimit. Dhe sa herë që njerëzit e kanë humbur rrugën, është dërguar një profet. Janë kthyer në besim, janë ftuar në besimin e Allahut të lartësuar. Janë ftuar në pastërtinë e besimit, që mos të besojnë në idhujtari, mos të adhurojnë statuja, mos të adhurojnë idhuj, mos të adhurojnë njerëz të vdekur, mos të besojnë bestytni, gjëra të cilat nuk i pranon logjika e pastër. Ky është qëllimi i dërgimit të profetëve tek njerëzit. Mirë po, të vim tek realitetit që e përmendëm në fillim. Mirë po, mund të ndodhë që një popull mos të ketë pasur profet. Mund të ndodhë që një njeriu që mund të jetë dhe në mesin ton, mos i ketë shkuar mesazhi i profetit. Dhe se ka idenë se që është profetësia fare, s'ka dëgjuar ndër njërë njëtën e ti. Apo mund të ndodhë që ka njërës që e besojnë një profet, por nuk kanë dëgjuar për profetin që ka ardhur mbas ti dhe kështu nuk e besojnë. Apo e besojnë një profet, por mënyra se si ka shkuar mesazhi atyre për profetin e fundit që ka ardhur, për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, është totalisht i shtrembëruar. Dhe nuk është një mesazh që e shpjegon siç duhet profetin ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë ndodh me këtë kategori njerëzish? Pse pikërisht e theka këtë gjë? Se me këtë kategori njerëzish ne jemi plot në rrethin ton. Çfarë ndodh me këto njerëz? Cila është qasja e Islamit kundrejt këtyre njerëzve? Nuk e besove Allahun, nuk e besove Muhamedit sallallahu alejhi selam, je në zjarr të xhehenemit. Kjo është qasja. Apo Islami ne nënson diçka tjetër? Dhe që besimtari për mendimin tim mendoj që duhet të jetë i paisur me këto mësimet e Islamit. Ajo çfarë në Islam shpjegohet është se ka një periudhë që edhe në Kur'anin fisnik kalon si fjalë, që quhet periudha e fetretit, periudha e boshllikut. Çfarë do thotë periudha e boshllikut? Do të thotë që midis profetit të fundit dhe një profeti të ri që ka ardhur, ka kaluar një kohë shumë e gjatë ku midis kësaj kohe s'ka pasur profet, që mund të jetë me qindra vite, dhe njerëzit që kanë jetuar midis kësaj periudhe pa profet, që nuk u ka shkuar mesazhi i Zotit dhe kanë vdekur. Çfarë do të bëhet me këto? Është pyetje në teologjinë islame. Çfarë do të ndodhë me to? A do të jenë në zjarr të xhehenemit apo do të jenë në xhenet? Pse bëhet kjo pyetje? Bëhet për shkak të ajetit të 15 të surës Isra. Çfarë thot Allahu i lartësuar në ajetin e 15 të surës Isra? Thot: "Men ihtada fa innama yahtadi li nafsi." Kush e ka gjetur udhëzimin, ai këtë udhëzim e ka për veten e tij. Wa man dalla fa innama yadhillu alayha. E nëse është në humbje, ka zgjedhur humbjen, ai këtë rrugë e ka kundra tij. Atë humbje, atë rrugë që ka zgjedhur është në dëm të tij. Wa la taziru waziratu wizra ukhra. Parim në Islam. Dhe nuk mund të ngarkohet gjunau i dikujt tek dikujt tjetër. Wa ma kunna mu'adhabina hatta nab'atha rasula. Dhe Allahu thot, dhe ne nuk dënojmë një popull derisa midis tyre të kemi dërguar profet. Ne nuk dërgojmë një, nuk dënojmë një popull derisa midis tyre të kemi dërguar një profet. Dhe nga kjo lind kjo pyetje që sapo e bëm, çfarë do ndodh me atë popull që s'ka pasur profet? Dhe pyetja bëhet edhe me detaje më pas. Çfarë do të ndodhë me një njerëz i cili nuk ka haber nga profecia, nuk ka asnjë informacion nga profecia?
Çfarë ndodh me një njeri i cili mund ta besoj Isain alayhis salam, por ndoshta si ka shkuar mesazhi i profetit sallallahu alayhis salam? Dhe çfarë mund të ndodh pikërisht me një njeri tjetër i cili e beson Isain alayhis salam, e beson Allahun e lartësuar, është larg i dhujtarisë, ka një besim në Zot, por mesazhi i profetit sallallahu alayhis salam i ka shkuar i shtrembëruar? Ashtu si që paraqitet her pasere islami në për media, që baltoset e idhet balt mbi të njërzit, sidomos në për Evropë, sidomos në për Amerikë, janë të ushqyer jashtë masë me këtë lloj ideologjie të islamit, sa që asë nuk duan të afrohen fare për të dëgjuar qoftë dhe një fjalë që ka të bëjë me islamin. Nuk është faji tyre, shfaji zullumqarëve të cilët luajnë pikërisht me njerëzimin që gjithë se cili do t'a gjetë e ka Allah i lartësuar atë çfarë bën. Por ne në intereson kjo shoqëri të cilat jetojnë me ne, se mund t'jenë njerëzit tanë të gjakut. Dhe kësaj kategorie njerëzish është pikërisht shpjegimi po në ajetin e 15 të surës Isra, ato ajetet e para, rjeshtat e parë, ku ky shpjegim është i tillë, qoftë sipas Imam Razit, që jep një shpjegim fantastik të këtij ajeti. Ku thot: pika e parë, këto njerëz dhe parimi kryesor që vendos Islami mbi këto lloj njerëzish apo mbi këto lloj jetese në shoqëri është se njeriu është peng i veprave të tij. Çfarëdo që të bëjë njeriu e ka për veten e vet. Dhe pika dytë është se gjunaun tënd nuk mundesh që t'ia ngarkosh askujt dhe nuk mundet që të sakrifikohet asnjë njeri për gjunaun tënd. Vim tek Isai alayhis salam dhe mënyrë se si besohet nga njerëzit. Që Allahu, pra Zoti, sipas tyre dërgoi birin e vet midis njerëzve, të cilin e sakrifikoi për gjunahet e njerëzve. Dërse Islami thot jo, gjunahet e njerëzve, këto thjesht janë ndoshta mendime që njeriu ndoshta do të shpëtojë nga gjunau i tij dhe të gënjej vetë veten e tij. Mirë po, kush bën qoftë një grimcë të vogël gjunau, do ta gjej atë dhe nuk do të shpëtojë pa dhënë llogari para Allahut të lartësuar. Dhe shiko këtu se sa natyrshëm e shpjegon Islami dhe se sa e logjikshme është si argument, sepse ne e dim që çdo argument i Islamit nuk mund të bëj kurrë ndesh me logjikën e pastër njerëzore. Si mundet që një njeri të sakrifikohet për gjunahet e mia? Çta kësirat ka ai njeriu? E jo më, pra, nëse do të ecim argumentin e tyre, ka sakrifikuar birin e tij. Islami të jetë përgjegjësi ty për jetën tënde dhe ti do të jesh përgjegjës për veten tënde. Sa bukur përshtatet në logjikën e pastër të njerëzit, mësimi i pastër që vjen për Allahu të lartësuar, sepse qasja e Islamit tham se Isa alayhis salam është njeri si gjithë njerëzit e tjerë, jo bir i Zotit, por është njeri. As Zot nuk është, hasha, por është njëri që ka nevojë të haj, ka nevojë të ecë. Dhe një qasje interesante që e shikojmë në argumentet e dietarëve islam është se si mund t'i thuhet Zot dikujt i cili ka nevoja fiziologjike? Nëse dikush ka nevoja fiziologjike që do të thotë do që të shkoj në tualet, ai atëherë nuk mund të jetë Zot. Argumenti pastër, logjik për mendin e njeriut. Dhe ajo çfarë gjithashtu mësojmë nga ky ajet është se nuk mundet që të bëjmë një gjuna për shkak se e bën i gjithë mileti. Nuk mund të bëjmë një stil jetese për shkak se ashtu jetojnë gjithë njerëzit. Ajo fjala që ja vendosin njerëzit, hë mos se kështu e bëjnë të gjithë, çfarë të keqe ka?
Islami është kundra kësaj. Nuk mund të eci njeriu, nuk mund të eci besimtari musliman me rrymën, me turmën, nëse turma po shkon drejt humbjes. Vishe fëmin, vishe vajzën me veshjet përshtatshme, po kështu vishen dhe shoqet e saj, çfarë problemi ka? Mos e lin djalin natën rrugëve, në përbare, në për muzika, po me shokët e ti është bashkarisht, çfarë të keqe ka? Ky është mentaliteti i popullit, që mjafton se bëhet diçka dhe edhe ne të ecim bashkë me turmën. Ndërsa Islami neve na e pengon, jo, gjunahat i ke për vetë, keqe e bën gjunahun se e bën të tjerët. Ti do t'japësh llogari për vetën tënde. Nuk mund t'i thush Zotit në gjykim, po e bën gjithë gjunahun e bëra dhe unë. Ti veçohu si besimtar. Veçohu si besimtar dhe shko drejt asaj çfarë Allahu e lartësuar e kënaq. Dhe pika tjetër që shpjegohet nga ky ajet është se Allahu i lartësuar i ka dhënë njerëzve aftësinë e të kuptuarit të drejtës. Fe menih të dhe fe inë me jeh të dilinefsi. Pra, kush udhëzohet që e ka këtë aftësi prej krijimit të Allahut të lartësuar, mendjen, logjikën e pastër, arsyetimin, shikimin, dëgjimin, e ka për veten e ti. Dhe kush zjedh humbjen e ka përsëri për veten e ti. Por njeriu e ka në dorë të bëj zjedhje dhe për këtë gjë do të pytet nga ana e Allahu të lartësuar. Prandaj, si do tjetë qasja jon, apo si do tjetë ftesa jon kundrejt kësaj kategorie njerëzish, kur të përballemi, apo kur të diskutojmë, apo kur të duam të bëjmë ftesë në Islam. Ftesa është e tillë që merre besimin, apo atë çfarë beson, apo mënyrën se si e beson dhe filtroje në logjikën tënde të pastër. Filtroje. Nëse bie ndesh, atëherë pse beson diçka që bie ndesh me logjike? Pse beson diçka që bie ndesh me logjik? Kur ti gjithë jetën tënde, veprimtarinë e jetës tënde, në punën tënde, ecën në bazë një logjike. Imagjino ti punon e mendon se si do të dali përfundimi i punës dhe nëse ty puna të bie ndesh me logjikën, nuk e bën, se thua do të dal në humbje, se thua do të dal deficit. Aty e përdor logjikën për gjën më të shtrejt që ka njeriu, që është jeta edhe vdekja, e cila do të vlerësohet në pas të besimit. Pse nuk e përdor logjikën e pastër? Ashtu siç elhamdulillah neve na mëson Allahu i lartësuar. Dhe kjo kategori njerëzish të dashur besimtar, konkluzioni që kanë dhënë dietarët është se nëse kjo kategori njerëzish e besojnë Allahun e lartësuar, njëra që mund tjetë për këtyre kategorive, apo ka dëgjuar për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mi po dëgjimet që ka, ato lajmet që ka marrë, nuk janë lajmet të cilat e shpjegojnë si duhet profetin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ky njeri nuk ka rënë në idhujtari, kjo është shumë rëndësishme, nuk ka shkuar të adhuroj mure, statuja, njerëz të vdekur varre, sepse e ka logjikuar me logjikën e ti që kjo është e pamundur, por e ka besimin e Zot dhe në profetin e ti, Isajin a.s. E ka përdorë logjikën se Isaji nuk mund tjetë birë i Zotit, se nëse themi se Zoti ka birë, atëre e bëjmë Zotin nevojtar për një grua. Pra, zinxhiri më pas sjell probleme të parikuperueshme dhe problemet që shkojnë deri në jashtëzakonisht, le të themi, shumë kundra logjikës së pastër njerëzore. Atëherë, pikërisht kjo kategori njerëzish, nëse janë larg këtyre gjërave, po besojnë në Zotin e lartësuar, dietarët kanë debate midis njëri tjetrit, por përfundimi është se me lehen Allahut të lartësuar këto njerëz do të jenë prej xhenetlive. Gjithashtu dhe një kategori njerëzish të tjerë, të cilët ka një Zot për të gjithë, por për shkak se nuk i ka shkuar siç duhet mesazhi, është larg të gjitha praktikave fetare, nuk do të ngatrohet më asgjë,
E rëndësishme është tek fetvaja e dietarëve që të jetë larg i dhujtarisë, ta besojë atë gjë që është diçka që nuk duhet bërë sepse është e pakuptueshme që njeriu ta adhurojë njeriu në vdekur e të tjera gjëra të kësaj natyre që konsiderohen njerëz në gaflet, që vinë jetojnë një jetë ashtu thjesht të mbyllur në veten e tyre dhe largohen pa nam dhe pa nishan. Edhe kjo kategori njerëzish thonë që do të jetë prej ehlin e gjatë quhet, pra prej njerëzve të shpëtuar. Mirë po kategoria e njerëzve të cilët me bindje besojnë se statuja bën dobi, njeriu vdekur bën dobi, që Zoti ka birë, që Zoti ka grua, që Zoti ka vajza, kjo kategori njerëzish absolutisht është prej banorve të zjarrit të xhehenemit. Dhe sidomos nëse këtyre i ka shkuar edhe ftesa e islamit, i ka shkuar si duhet edhe prezantimi profetit sallallahu alaihi wasallam Muhamedit, atëre dhe nuk e pranuan, atëre kjo kategori njerëzish pra konsiderohet prej atyre të cilët do të jenë prej njerëzve në zjarrin e xhehenemit. Prandaj e lutem Allahun e lartësuar që neve të na bëj prej atyre të cilët i dim si duhet parimet e islamit. E lutem Allahun e lartësuar të na bëj për atyre që të jemi sebeb inshallah për dhe shkak për udhëzimin e njerëzve tanë të dashur dhe transmetimin siç duhet të mësimeve islame, dhe lutem Allahun e lartësuar të na bashkojë në xhenetet e tij të larta të gjithë së bashku me të dashurit tonë.